Përshëndetje, mirë se erdhët sërish në kanalin tim. Në videon e sotme dua t'ju flas për produktet e preferuara të këtij momenti, pra produktet që jam duke përdorur më së shumti dhe që dua t'i ndaj me ju sepse janë produkte që vërtet ja vlejnë. Okej, sigurisht që këto do t'jenë produkte bukurie, make-up, kozmetik. E kam lënë pak më njanë skincare-in, jo sepse nuk kam produkte të preferuara skincare-i, por sepse shumë produkte jam ende duke i testuar, duke i parë se si funksionojnë dhe nuk është se jam plotësisht e bindur, por që shumë shpejt do ndaj me ju edhe rutinën time të darkës të momentit dhe të gjitha produktet e skincare-it që jam duke përdorur tani. Kështu që kjo video do jetë thjesht për produktet beauty. Okej, le të fillojmë. Atëherë, do të fillojmë nga një produkt që besoj se ju tashmë e dini dhe bëhet fjalë për paletën time të preferuar të momentit që unë po përdor më së shumti në këtë moment dhe është Going Coconuts nga Colourpop. Prej kohësh të palet e përdor shpesh, që kur e kam marrë dhe nuk e mbaj mend se kur ka qenë në nëntor, dhjetor, mos ka boj. Ngjyrat janë këto, janë gjitha tonalitetet e kafes, kryesisht kafe të ftohta, që mua më pëlqejnë shumë, dhe me këtë palet mund të kryohet një look nga një look natural, për përdita, ose një look që nuk duket fare që keni vendosur make-up, diri tek një look pak më glam për darkave, duke qënë se kemi dhe disa ngjyra që janë më të erta. Ngjyrat që janë pak më të hapura, këto A Lovely Brunch, Shellye, Colada, nuk është se janë shumë të pigmentuara, por janë të ndërtueshme dhe i kanë menduar më së tepër me si ngjyra tranzicioni, por janë ngjyra shumë të bukura, fantastike. Tashmë ngjyra ime preferuar Shredded, që është kjo që bën atë prerjen si cut crease fantastike, pa që nevoja për të përdorur concealer. Edhe sigurisht të këto tonalitetet e tjera që janë vërtet shumë të bukura. Dihet tashmë që cilësia e paletave të Colourpop është shumë e mirë dhe çmimi është shumë e mirë. Unë vetë kam marrë direkt nga faqja zyrtare e Colourpop, por di që mund të ketë edhe faqe të tjera që që i sjellin. Tani do të kaloj tek një tjetër produkt i preferuar dhe bëhet fjalë për këtë setting spray nga Essence. Është një setting spray nga linja e re që Essence kanë zjerë, Hello Good Stuff, pra që po mundohen të fokusohen pak edhe tek skincare-i dhe kujdesi i lëkurës. Kjo është një gjë shumë e mirë. Essence është një nga brendet ekonomike që mua më pëlqenë. Dhe ky setting spray për mua ka funksionuar shumë mirë, e vendos të gjithë make-upin në vend dhe zgjat për një kohë shumë të mirë deri në fund të ditës. Dhe gjithashtu e bën atë punën që mua më pëlqen më shumë nga një setting spray që të shkrijë të gjitha produktet së bashku për të dhënë një pamje sa më të bukur, të pastër dhe flawless. Kështu që unë do ju sugjeroja këtë setting spray. Është ekonomik, është edhe i vogël, shumë i lezetshëm, shumë cute dhe perfekt për të marrë edhe me vete dhe është plastike. Një gjë tjetër që e bën shumë të mirë për të marrë me vete, pasi qelqet mund të rrezikojnë të thyhen. Kështu që po. Okay, tani do të kaloj tek dy produkte për buzët. Të parin sigurisht do them lip lighterin nga Regana Beauty, lip lighterin që kam krijuar unë, është ky që kam vendosur tani dhe që vendos gjithmonë që kur e kemi finalizuar si produkt dhe më pas lançuar. Ky është i vetmi shkëlqyes buzësh që unë përdor
sepse përveç se shkëlqyes, është edhe një hidratues shumë e mirë, t'i zbut buzët dhe t'i reparon buzët njësoj sikur të ishte një lip balm, por ka një shkëlqim më tepër se lip balmi, siç mund ta shikoni edhe vetë. Dhe për këtë është i preferuar im, pasi shkëlqysat e tjerë nuk e bëjnë këtë gjë, nuk i riparojnë buzët, ato copat e thara të rrinë po aty dhe nuk është se duket shumë bukur nëse ti nuk i ke buzët e riparuara poshtë, kështu që mendoj se kemi sjell një inovacion me formulën e këtij shkëlqysi dhe sigurisht që është i preferuar im sepse është gjithmonë në çantën time. Dhe një tjetër produkt për buzët që më pëlqen shumë është Nuanca Kajsi nga buzëkuqet e rinj të Selen Cosmetics. Është një buzëkuq klasik, është gjysëm mat, pra i ban buzët e buta dhe ka një pamje kryesisht mat, jo mat mat fare, por kryesisht mat dhe ngjyra është fantastike, domethënë, është tamam një ngjyrë kajsie, mund ta shikoni këtu. Ja? Dhe shumë shpesh kombinimi im i preferuar është kajsia dhe lip lighteri sipër, sepse duket shumë bukur, kjo jep atë ngjyrën dhe kjo jep shkëlqimin dhe butësinë. Një tjetër produkt, nëse mund ta quajmë kështu, ose aksesor, janë këto vëthët, këto hupsat ngjyrë floriri nga Astra Accessorize. Astra është brendi i youtubers dhe make-up artistes Jenna Beauty Corner, dhe që kur mi ka dërguar këto, i kam përdorë shumë sepse më pëlqejnë shumë dhe mendoj se shkojnë me çfarë do lloj veshje, rasti dhe po janë bërë vëthët e mi të preferuar të momentit, prandaj doja t'i ndaja me ju, kështu që edhe nëse juve ju pëlqejnë këto hupsat, kështu janë mjaft të lehtë, gjithashtu edhe pse janë të trash, por janë bosh brenda dhe kjo gjë e bën që të jenë shumë të lehtë në vesh. E produkti i fundit që do përmend, që unë po e përdor shumë shpesh, është masha nga Njumi. Besoj se keni vënë re se kohët e fundit kanë filluar t'i bëj flokët shumë me ëndë. Okej, sot nuk i kam bërë sepse në momentin që i lava isha me nxitim dhe kështu që thjesht i drejtova, por që kur nuk jam me nxitim gjithmonë i bëj flokët me ëndë, më pëlqejnë shumë më tepër pasi flokët duken më të plot, më të dendur, më të kuruar. Dhe kjo masha më pëlqen shumë sepse i bën në ondet shumë shpejt, nuk t'i dëmton flokët dhe ondet duken, flokët duken shumë të shkëlqyeshme dhe shumë të buta, jo si kur kam bërë me mashat e tjera që duket që janë të djegur, të lodhur, përkundrazi. Nuk është se kam ndryshuar produkte, sepse produkte flokësh po përdor, po ato që përdorja më përpara, por besoj se fal kësaj mashës duken ondet, flokët më të shkëlqyeshëm dhe më të shëndetshëm, dhe kjo ishte një karakteristik që ata e kishin shënuar edhe në site, por që unë nuk është se e besova shumë për momentin, thash çfarë lidhje ka masha, por fal kësaj wandit, që nuk di ta them në shqip, që është turmalin dhe ndihmon që flokët të duken më të shëndetshëm dhe nuk ti dëmton flokët, nuk ti djeg sikundër mashat të tjera, prandaj më pëlqen shumë. Edhe pastaj ngjyra, like come on, kush nuk do e pëlqente këtë mashën kështu blash. Këto ishin të gjitha produktet që mua më kanë spikatur kohët e fundit dhe që jam duke i përdorur shumë, doja t'i ndaja me ju. Nëse keni qenë të vëmendshëm, mund ta keni ditur se cilat produkte do të bënin pjesë në këtë video, por kjo ishte një përmbledhje. Shumë faleminderit që më ndoqët, mos harroni të bëni like, subscribe, sigurisht të më ndiqni edhe në Instagram. Bashkë do të shihemi të premten në orën 8, gjithmonë, me një vlog. Kështu që uroj t'ja kaloni mirë edhe gjithashtu gëzuar muajin e Ramazanit për të gjithë besimtarët muslimanë. Miru pafshim!
Mwah.